Kam kënaqësinë të kem në studio për të zhvilluar një bisedë rreth situatës në kampin opozitar, zotin Fatbart Kadilli, ish kandidat për kreun e Partisë Demokratike. Mirë se vini, zoti Kadilli, kënaqësi t'ju kem në studio. Faleminderit për ftesën. Nuk kemi diskutuar bashkë në studion e Breaking, që para se vulat i kalonte zotit Berisha, ishte ende ajo pritja e gjatë ku demokratët dukeshin të çorientuar, po tashmë që vula ka shkuar dhe logo gjithashtu e Partisë Demokratike ka shkuar tek zoti Berisha, duket sikur çdo gjë është qartësuar, por vëm re një lloj çorientimi nga grupimi i demokratëve që mbështeste zotin Lulzim Basha. Të gjithë janë larguar nga zoti Basha, shumë pak janë në mbështetje të tij. Pse ka ndodhur kjo? Po, vlerësoj se më në fund kanë kuptuar një pjesë e mirë atyre që kanë qenë mbështetës të Bashës, që Basha nuk kishte një projekt politik, beteja për vulën nuk ishte një betejë politike, ishte një truk për të mbajtur aktivitet politik, por nuk ishte betejë politike. Pse e them këtë? Sepse zoti Basha dhe partia e tij e kishin vulën vitin e kaluar dhe nuk u paraqitën në zgjedhje. Një forcë politike, për çfarë do identitetin ligjor, në qoftë se nuk paraqitet në zgjedhje? Vetëm 11 bashkim duket pati kandidat. Në të njëjtën kohë, zoti Berisha nuk e kishte vulën, pra nuk kishte ligjshmërinë me vete, por ishte i zoti të provonte garën politike, që është misioni i politikës, është të ballafaqohesh, të jesh një alternativë. E mirë, e keqe, e fortë, e dobët, pastaj këto janë situata, ndryshojnë, janë subjektive në vlerësim edhe nga shoqëria dhe nga votuesit. Por beteja për vulën nga ai grup që ndoqi Bashën ishte një betejë fiktive, një betejë pa realitet, një betejë gënjeshtër për ata që na ndjekin. Dhe kush vazhdon të thotë që ne ndetëm se meritonim vulën, ka gënjur veten atëherë dhe vazhdon të gënjejë veten sot. Në qoftë se e kanë ndjekur Bashën, un kam dalluar aty dy grupime. Një grupim që janë njerëz që në politikë ekzistojnë vetëm prej Bashës. Nga anonimati, ju dha një tribunë politike nëpërmjet funksioneve të dikurshme në administratë, si ish ministër, ish kryetar bashkie, apo funksioneve politike si kryetar partie. Dhe këta njerëz do s'do e kanë lidhur jetën me Bashën, ashtu si kundër shumë njerëz politike. Ekzistenca e tyre publike lidhet me emrin Lulzim Basha. Ashtu si kundër shumë nga ata që sot ndjekin Berishën dhe janë më të zëshmit, më të zellshmit, kanë dalë nga anonimati i jetës tyre drejt jetës publike fal promovimeve që i ka bërë zoti Berisha, duke marrë pushtetin që kishte dhe duke ja deleguar përkohësisht në funksione politike apo institucionale publike individëve të caktuar, të cilët të gjithë kanë një lloj kontributi. Kam rezerva, kam rezerva të mëdha për të qenë kontribut. Natyrisht ka njerëz me kontribute, por shumica e tyre përpara se të merrin një funksion publik nuk ja ka ditur emrin askush. Edhe mbas i kanë marrë një funksion publik, ti nuk e lexuar kur një artikull nga ata njerëz. Të shkruajnë 5 rreshta. Dhe këto 5 rreshta janë origjinale, se të t'japi tekst dhe tezë Berisha bën hartimin e radhës. Të t'japi Basha apo Rama apo Meta bën hartimin e radhës. Një njerëz që ka dalë dhe ka fol me zërin e vet apo është identifikuar si thua politikan pranë Berishës, po që ka pasion mjedisin, industrinë, bujqësinë, ekonominë, asgjë. Janë burokrat politik. Prandaj politika ka vdekur në këtë moment pranë opozitës, sepse është e mbushur edhe sot që është në opozitë, nuk përthith vlera që krijohen jashtë politikës. Ka vetëm individ që emrin e kanë krijuar prej funksionit politik. Është deputet, bëhet i famshëm. S'është më deputet, ja harrojmë emrin. Ka qenë ministër, bëhet i famshëm. S'është më ministër, po s'u morën në politikë, ja harrojmë emrin. Këta nuk janë politikanë. Politik është ai individ që edhe kur s'ka funksione, as publike, as partijake, ka zë, ka kauza për cilat lufton, ka betejat e veta, që ndoshta i rishpik për dit, po ky është originaliteti i njeriu me kontribut në politik. Ky është kontributi në politik, pa ti shërbesh dhe tundish flamurin e Berishës, Bashës, apo Ramës, apo Metës, apo tjetrit, ky nuk është kontributi veçan. Le të mbetemi pak tek pyetja që ju bëra në fillim. Po. Pse janë larguar nga Basha dhe janë larguar pikërisht ata emra që deri dje mund të konsideroheshin si mbështetësit e tij më të mëdhenj? Ndoshta kanë qenë mbështetësit më ambicioz dhe kanë kërkuar më shumë ekran, se mbështetësit e tij më të mëdhenj janë aty përsëri, ata që unë i njoh brenda partisë janë aty, ata që kanë qenë mbështetës pa kushte të Bashës. Pra dy grupe ka pasur, një që e thash i ka lidhur, i ka futur në jetë publike promovimi që ka bërë Basha. Pra interesi politik le theme. Po, interesi politik i karrierës, pra nëpërmjet karrierës janë bërë të njohur. Pa të karrierë nuk ekzistojnë. Dhe janë një grup tjetër
që janë bashkuar me Bashën, sepse kanë menduar që nëpërmjet tij mund që të krijojë diçka e mirë në opozitë. Këta njerëz kanë bërë le të themi një kompromis. Mund ta thoshim në mënyrë figurative, kanë bërë kompromis me diallin, po jo se është dialli, nuk doja të thosha këtë, është shpreha. Pra kanë bërë një kompromis me diçka që edhe vetë nuk e kanë besuar, një pakt. Që nuk e kanë besuar, nuk kanë pasur besim të plot, por kanë shpresuar. Dhe të besosh nuk ka asgjë të keqe. Ai që shkel besimin është fajtor, ai që beson nuk është fajtor. Dhe sot ka një vullnet nga ky grupim, ju keni nisu një nismë disa vite më parë, një nismë që u la për gjysmë për arsye nga më të ndryshmet, por që duket se ka shumë gjasa të formosohet pikërisht në këto momente. Flas për nismën tuaj ide. Ide nuk është lënë për gjysmë, thjesht ka qenë më e brisht se sa forcat e tjera, po ide ka qenë permanente, të paktën nëpërmjet meje, se unë nuk kam munguar kur, po dhe nëpërmjet individëve të tjerë, ka qenë prezente. Ata që iniciuan idenë bashkë me mua, një pjesë zgjodhën rrugën të bashkoheshin me Berishën gjatë periudhës së foltores, rithemelimit, duke menduar që Berisha kishte për qëllim rithemelimin e Partisë Demokratike. Kanë dalë të zhgënjur, e dinë dhe vetë, e pranojnë nën zë, nuk marrin një vendim për të shkëputur nga ky projekt i dështuar. Në të njëjtën mënyrë pati nga ata që u bashkuan me Bashën. Mund të përmend për shembull zotin Gjergj Hani. U bashkua, ai ka qenë në shpallin e idesë, madje siç kanë folur unë në shpallje ka folur dhe ai. Edhe ai u bashkua në moment Partisë Demokratike Zyrtare, si rival i Bashës, si kundërshtar i Bashës, e mbajti të qartë pozicionin, por asnjëherë nuk u shkëput nga vlerat e ide. Dhe të tjerë ndejtën utoroqën. Në përplasjen e madhe midis Bashës dhe Berishës, ide, aq më tepër dhe fjala ide, zë pak vend. Njerëzit donin gjak, donin përballje, donin ato se shoh dhe PAM-i dhe PD-s në ekranin tuaj, donin cfurqe e qysqi për të shqyer derën, donin barazhe metalike për të mos lejuar dikën të hynte brenda. Një ngjarje mesjetare. Ide në ngjarje mesjetare. Është shumë qytetare, e themi për atë. Është shumë jashtëkohe. Mund të jem realist, por kurajo e njerëzve që ndejten me ide ka qenë t'ju propozojmë njerëzve diçka të re, diçka të ndryshme. Çfarë ka ndryshuar sot? Asgjë, ide vazhdon të jetë në të njëjtin pozicion. Duke qenë se shumë personazhe të njohur të politikës janë afruar tek ide. Ende nuk janë afruar. Ose të paktën jeni në bisedime. Çfarë po ndodh me zotin Enkeleda Libeaj? Çfarë po ndodh me zotin Rezart Kthuti, me zotin Roland Beko? Po kalojnë emrat të përveçshëm për të kaluar edhe për të diskutuar konkretisht. Në 5-6 javët e fundit un kam qenë në kontakt intensiv me deputet dhe figura politike të grupimit Berishës dhe grupimit ish grupimit Bashës. Për proporcionalitet më shumë janë nga grupimi Berishës. Por kanë ditur të ruajnë konfidencialitetin e çdo konsultimi, sepse një konsultim. Pse e bëjnë këtë? Se duket kur thoni ka ditur të ruajnë konfidencialitetin, duket sikur edhe fshihen që mos të mësohet. Një konsultim mund të jetë i ndershëm mes dy kolegëve, dhe është e pandershme që një kolegë atë që diskutojmë ta nxjerrë në pazar sa kohë personi tjetër nuk ka marrë një vendim. Pra nga konsultimet, nga diskutimet, ke vendimet, është si ajo shpreha nga e thëna në të bërë, është në mes në detit tërë. Dhe unë nuk mund të them pse dikush më thot në bised 95% jam dakord me ty. Po ai 5% që nuk e bën vendim atgjë. Po, patjetër. Dhe ndoshta ndër do të jetë më e rëndësishme. Dhe vazhdon të zgjedh rrugën e tij. Njerëzit janë të lirë deri ditën që vendosin të shpallen vet. Dhe mbasi shpallen vet, përsëri mund të ndrojnë pozicion. Çfarë i bën pikërisht mbështesit e Berishës, po edhe të Bashës, të stepen ndaj ides? Duat jemi ndershëm. Ide... Pra, kërkojnë një lloj garancie dhe cila është kjo garanci? Jo, nuk besoj se kërkojnë garanci nga ide dhe nga unë, personalisht. Ma dje, unë mund të them me shumë ndershmëri, kam afruar të gjithëve që janë afruar dhe kemi konsultime, ju kam afruar shëmbullin më të pangjashëm. Duke thënë, hajde një të punojmë bashkë, dhe unë do jemi pari do deklaroj që nuk garoj për kreun e kësaj lëvizje. Për të treguar me vepra që nuk jam për kryetarokrat. Kjo është një tjetër pikë që diskutohet shpesh, sidomos nga analistët në media, që okej, po krijohet kjo strukturë politike, ide, po kush do tjetë në krye? Ide nuk është Kadili. Kadili ka emrin e ti, zërin e ti, dhe e përdor me aq sa di, me aq sa bën. Unë përpiqem për një gjë, jo të krijoj një parti politike, jo të kryoj një formacion politik. Përpiqem që të grumbulloj rreth ide njërës që kanë energji,
dhe që duan të provojnë atë që kanë provuar duke u kacavier ke Basha apo ke Berisha, sot ta provojnë me këllqet e tyre, se kanë përvojt mjaftushme politike, kanë një emër publik të mirë, kanë ditur të mbajnë distancë të shëndeshme. I ofroj mundësin që të bëhen vetë. Jo, çfarë ofroni tek demokratët? Te demokratët. Duke qenë se ka një orientim, ne e thamë që në krye të njerëz të jashtëzakonshëm. Ajo që ide ofron, dhe mos e konfundojmë me njerëz të tjerë që duan të bëjnë parti politike, ide nuk është parti politike, është tentativë për të bërë një lëvizje. Lëvizja prodhon parti politike ndoshta, dhe formacion politik. Partia politike apo formacioni politik nuk prodhon lëvizje. Ky është dallimi im i madh me të gjithë ata që rendin të bëjnë parti. Sepse për fat keq, më falni për parantezën. Lëvizja pastaj është e destinuar të krijojë një parti sepse do merrni pjesë në zgjedhje. Mbase nuk ja dalim. Po duhet provojmë të bëjmë diçka tonën, të veçantë dhe të pangjashme me partitë e deri sotme. Se sistemi politik shqiptar është sistem i dy partive, njëra e prodhuar si trashëgimi e Partisë Komuniste, Partisë Punës dhe tjetra si produkt i lëvizjes studentore. Nga ai moment të gjitha partit që kanë dalë në Shqipëri, qoftë nga e majta, qoftë nga e djathta, po shumë shumë nga e djathta, të gjitha janë produkt i voluntarizmit, i vullnetit individual të një politikani. Po ju themi shembull. Shkëputja e parë nga Partia Demokratike ka qenë Alianca Demokratike në vitin 92-93. Nuk ishte nevojë shoqërisë. Ishte nevojë këtyre politikanëve që u prishën me PD-n dhe ngelën pa një adresë politike. Prandaj nuk gjeneroi. Kërkonin një lloj përfaqësimi. Prandaj nuk gjeneroi aksion politik. Prandaj nuk pati sukses politik. Dhe si e till, është çdo gjë. Ju kujtoj zonja Topalli. Edhe bëri një parti të vetën. Si ishte nevojë e shoqërisë? Dhe unë dua të ndalem pikërisht. Ishte nevojë e zonjës Topalli për të pasur një adresë politike, edhe shumë të tjerë. Para çdo zgjedhje, para zgjedhjeve të përgjithshme, ndodhi edhe në vitin 2021, por gjasa duket se janë të ndodh edhe tani, lindin parti të reja politike, subjekte të reja politike që pasi përfundojnë zgjedhjet, kryetari ndërheqen, subjekti politik nuk ekziston më dhe më pas bëhen pjesë e partive të mëdha. Kështu të paktën është komentuar, le të themi. Kjo është historia politike në Shqipëri me partitë. Kështu është komentuar edhe kjo lëvizje e juaja. Atëre, besoj ju keni dëgjuar këto zëra. Prandaj duhet bëj një dallim të qartë. Nuk kam pra një lëvizje që lind për të prishur punë një force të madhe. Atëre edhe një herë. Prandaj bëj një dallim të qartë me ata që nxitojnë të bëjnë parti. Sepse është eksakt çfarë thatë ju. Edhe që ti prishin punë është legjitime më. Sepse edhe Berisha më prish punë mua, pse s'pas kam drejt të prish unë punë Berishës? Është krejt legjitime. Po, por çdo gjë shkon në kurrizë të demokratëve pastaj. Dhe ajo që bën Berisha shkon në kurrizë të demokratëve. Nuk është kjo arsyeja që unë nuk jam për krijimin e një partie. Është eksakt çfarë thatë, që të gjitha partitë krijohen për të siguruar një karrierë politike kadilli apo dikush tjetër. Prandaj nuk bëj parti. Prandaj kam thënë gjithmonë nuk jam për krijimin e një partie. Jam për një lëvizje të pangjashme me ato çfarë janë deri më sot. Se deri më sot janë bërë për egot dhe inatet personale, jo se kanë komunikuar me shoqërinë. Lëvizja që unë propozoj prej 3 vjetësh është një lëvizje që synon komunikim me shoqërinë, jo politikan me politikan. Prandaj dhe vetë ofrohem për të mos qenë pjesë e nesër nëse strukturohet për të qenë një shkretare diskush. Pse? Partit lidhen me emrin e njeriu, nuk i dim as emrin. Ja unë të pyes, po ta dini emrin e partisë së zonjës Topalli, unë do të çuditesha. Po ta dini të emrin e partisë të zotit Topi, përsëri do të çuditesha. Pse? Sepse ne i referohemi individit. Nevoja e këtij individi për të marrë me politikë dhe për të pasur një adresë politike, i shtyn të bëjnë parti. Qoftë edhe për inatme, qoftë edhe legitimitetin për t'ia prishur suksesin atij tjetrit. Është legjitime edhe kjo, po nuk është në shërbim të shoqërisë. Jo se është në dëm të Berishës apo Bashës apo tjetrit, por është në dëm të shoqërisë, sepse shoqëria nuk ka dhënë sinjalin që kërkon partinë e kadillit. Shoqëria ka dhënë sinjalin që kërkon një ndryshim. Nëse shoqëria opozitën e sotme e vlerëson maksimumi pozitivisht deri në 25%, do të thotë që është shumë larg opozita e sotme institucionale nga përfaqësimi i shoqërisë. Po kjo nuk do të thotë që automatikisht më lindet drejta mua apo shumë individëve që kanë bërë ndërkohë parti, për të thënë që janë zgjidhje. Se edhe këto partitë e reja që janë krijuar, janë partitë atë individit. Emrat nuk janë mbajmë mend. Edhe këtyre që janë krijuar para 6 muajsh apo një viti. Pse? Sepse janë parti të atij individi dhe egoja dhe ambicia e atij individi për të bërë parti. Gjithsesi, në vendin tonë është krijuar një lloj mendësie që pas çdo lëvizje, pas çdo parti e fshihet një, domethënë është një emër. Dhe këtu tek ne nuk është se funksionojnë shumë vendimet kolegjale. Nëse ju do të krijoni një subjekt politik,
këtë lëvizje politike, pa diskutim që do të ketë edhe kreu në saj kjo lëvizje, sepse ndryshe nuk do të funksiononte. Atëre, duhet bëjë dhe një ndarje. Do të krijojë një lloj konfuzioni i jashtëzakonshëm. Do të bëjë dhe një ndarje, sepse pyetja juaj konfundon dy gjëra. Iden, iniciativën demokratike, të cilën unë kam përfaqësuar prej 3 vjetësh bashkë me kolegët e tjerë, dhe disa përpjekje paralele të ngjashme që kanë përdorur ndoshta termin ide, që duan të bëjnë parti. Okay. Unë s'kam lidhje me këtë pjesë. Mund të jem konsultuar, mund të kem biseduar, por nuk kam lidhje me këtë. Që të krijohet një strukturë përbashkëtare. Jo, politike. Nuk jam fare në këtë pjesë. Dajmi ka dalë ke ju madje një javë përpara, po, nuk është kjo e vërtetë. Po, do të formësohet. Nuk është e vërtetë. Ata le të formësojnë, nuk kam lidhje me ta. Nuk do jem kur pjesë asaj gjëje, sepse kur them që nuk duhet parti, po duhet lëvizje, unë nuk e them tjerëve bëni un bëni se dhe mund, po un bëj ndryshe. Pra, ju nuk jeni pjesë e grupimit që po përpiqet të formosojë një parti jo, që u bën pjesë zoti Ali Beja, zoti jo, nuk jam pjesë kësaj. Zoti Roland Beko dhe emrat të tjerë që tani nuk më vinë në mend. Nuk jam pjesë e kësaj. Jam jeni konsultuar me ta? Patjetër që u thash kanë konsultuar më shumë nga Krau Berishës. Po flitet për ide edhe nga ata. Po, një më emrin tani mund ta marrin, çfarë do të bëj për emrin UZPD-ja 2 vjet, 3 vjet në përgjyqje. Unë s'kam të më bëj gjyqje për emër. Okej. Iniciativa demokratike, ide, me një logo shumë do me thënëse. Iniciative demokratike? Kaq. D-ja është, E-ja është demokratike. A, I nuk është euroatlantike, se jo, se ka ndalje dhe lajme që po ja marim bashës edhe në fjallën euroatlantik. To janë euroatlantizmin e shpikën vetë para një viti me atë komisionin a këshillin euroatlantik. Nuk ka lidhje. Arku euroatlantik, nuk ka lidhje me mua. Unë këm ngull që të flasim me qytetarin. E-ja një politikanë të nderuar, që e kuptuat që lufta e brëndshme e opozitës e shkatroi opozitën, e zvogloi, e rudhi, e bëri të paqen. E bëri një realitet që i shërben kryetarëve, po jo qytetarëve dhe jo juve si politikanë. Ne jani bashkohemi në ide, tentojmë një lëvizje politike dhe kjo lëvizje politike që ka 3 vjet që jeton, mundet të kthehet nëse formacion politik. Po kjo s'do të thotë që unë i ofroj atyre garën pa me dojmos apo partinë politike me dojmos. Unë i ofroj një gjë të pangjashme, komunikim me qytetarin. Jo komunikim mes njëri tjetrit. Unë jam deputet, duhet të bëhem prap deputet. Unë jam antar kryesie, duhet të jem një kryesi patjetër se ndryshe s'kam si dal televizor. Se cili prej nesh e ka zërin? Unë nuk kam asnjë funksion publik. Unë nuk jam deputet për 12 vjetësh. Akoma njerëzit më dinë deputet në rrugë, madje edhe gazetarë më prezantojnë si deputet. Pse? Se jam i zëshëm dhe në komunikim jeni me publikun. Po jeni aktiv. Po ky është komunikimi me publikun? Ti themi njerëzve çfarë do të bëjmë ndryshe? Çfarë do të bëjmë ndryshe nëse shqiptar, si politikan? E para, nuk duhet jetë lidhur politika me personin. E dyta, politika duhet të japi përgjigje nevojave të drejtë për drejta të atyre njerëzve, që janë aty poshtë dhe presin nga ne. Politika duhet të japi një mesazh shpresë, që njerëzit të besojnë që në këtë vend mund bëhet diçka. Prandaj ikin shqiptarët, se nuk besojnë jo kë pushteti, po nuk besojnë kë opozita. Qartë. Është më dëmshme të mos besosh kë opozita. Se ai që mendon që mbas një viti ikën Rama dhe vjen një qeverisje më mirë, nuk ka pse ikën. Ri këtu. Përpiqet edhe vet, bëhet pjesë e atij kontributit që u thot. Po kur mendon që këta që do vinë apo duan të vinë janë një lloj si ky, apo ndoshta edhe më keq se ky, nuk kam. Edhe një pyetje të fundit, zoti Kadilli. Ju besoj e keni ndjekur edhe tubimin e 3 ditëve më parë të 11 korrikut. Çfarë synoi Partia Demokratike me atë tubim dhe ku e shihni ju sot Partinë Demokratike? Çfarë po ndodh në kampin opozitar? Dhe a mundet që opozita sot të krijojë një alternativë qeverisës e ka potencialin? Nuk mendoj që opozita institucionale, nuk mendoj që opozita institucionale për Partia Demokratike apo dhe partit tjera i kanë kapacitetet sot për të propozuar diçka të re. Sepse kanë futur veten në disa betejë, gjoja politike, po që nuk janë politike, në disa betejë në të cilat vetëm dalin të humbur. Mjafton të marrim betejën kundër SPAK-ut. 70% e shqiptarëve mbështesin SPAK-un. Edhe në Partinë Demokratike jo të gjithë kanë një betejë kundër SPAK-ut. Madje ka shumë persona që me zë e me figurë janë deklaruar në mbështetje të SPAK-ut. Mjafton edhe brenda Partisë Demokratike. Mjafton që edhe këta njerëz me zë e me figurë ta thonë këtë për të largojën, por pranojnë autoritetin e Berishës dhe madje edhe në parlament dje bëjnë pyetje për t'i pëlqyer Berishës. Ktu ka marr fund historia. Njerëz që mendojnë që do përdorin Berishën për suksesin e tyre politik, në më e pakta janë mjeran politik, mos i quaj budallin politik. Nuk ka lindur ende njëri që mund përdori Berishën apo Ramën për qëllimet e veta politike, apo dhe Metën, apo dhe Bashën po deshe. Sepse koncepti politik në Shqipëri është partia i përket atij, e ka si pronaraj, a i po doja e ledhe komshiut, po doja edhe e prish, e kyç nesër,
vetë e çregjistron partinë dhe këta ngelen si peshku pa ujë, se nuk i hyn puna as dreqit ky lloj politikani. Që rim mbrapa kryetarit, munduhet i pëlqej kryetarit, përdor zhargonin e kryetarit dhe del për jashtë thotë jam pro-amerikan. Po mi po e pro-amerikan, si pranon këtë lloj kryetari? Si pranon këtë lloj politike? Si pranon se unë jam në Partinë Demokratike? Formalisht jam antar dhe i Këshillit Kombëtar po deshëm. Po. Po unë jam këtu me zënë me figurë. Unë nuk jam duke thënë spaku pyetje negative për t'i pëlqyer Berishës dhe për të marrë shpresën se do jem në listë nesër. Jo, nuk e dua atë listën e deputetëve. Nuk dua të jem një politikan që i zvaritet kryetarit. Se kjo lloj politike e ka shkatruar këtë vend. Unë po përpiqem të mbjell një farë tjetër në këtë vend, në këtë politikë. Dhe zot thotë do t'i marrun frutët e kësaj fare. Toka është shkretuar, e kanë shkretuar po këta dinozaur politik. Këta e kanë bërë xhepin me vrim shqiptarit, për të mos thënë ja kanë grisur astarin. Këta e kanë varfëruar shqiptarin. Janë përgjegjës, ama kanë pasuruar veten. Ama mbajnë pushtet nëpërmjet mediave, nëpërmjet gjithë kujt tjetër, nëpërmjet personave të zëshëm biznesit, mbajnë pushtet për të kontrolluar hiset e tyre të ndarjes së tortës po pushtetit. Dikush merr 60%, dikush 40% dhe quhet minorancë ky, po dhe ky pushtet është. Dhe kjo gjë duhet të ndryshojë njëherë mirë. Ne na duhet një Shqipëri më e mirë, një Shqipëri më e drejtë. Kjo vjen nga komunikimi me qytetarin, jo nga politika. Zoti Gadilli, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet që ndatë me ne. Shumë falenderoj. Do të kalojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak në breaking. Sistemi nervor është nën stres të vazhdueshëm.